Ministri i Mbrojtjes Kombëtare të Turqisë Ismet Yılmaz në deklaratën që bëri pas takimit në Bagdad me homologun irakian, tha se Turqia do të jetë në krah të Irakut në një operacion që ushtria e këtij vendi do të ndërmarrë kundër ISIS në Mosul. Ministri i Mbrojtjes Kombëtare të Turqisë vazhdon kontaktet në Irak në kuadër të një vizite zyrtare. Jemi gati t'i ofrojmë Irakut në luftën që po bën kundër terrorit çdo lloj mbështetjeje logjistike apo informacioni të klasifikuar, tha ministri turk i Mbrojtjes Kombëtare Ismet Yılmaz në konferencën e përbashkët të shtypit pas takimit pa praninë e medjave që pati me ministrin e Mbrojtjes së Irakut Halit El Ubeidi.